Ty të çon finale. Fal? Ty të çon finale. Pse? Jo, ti dush më më thotë ti shoh dhe fitus, se do jam Jo, fitus. ty fitus nuk të çon. Që unë, Ja, ana dhe ne kem mauru. fitofshe dhe ti Alimi, une- E, kam për mauru fitus mos urime. flisni, Labi, për fitus mos flisni, Fitus kam thonë nuk unë kush qa. fiton. Dhe parashikimet e Albës ju kanë dalë gjithmonë sakt me sa di, Labi. E, kush e parashikimi jot? S'ti ishe fitus. Unë? Po. Ama Alimi po thot Alba ose une. Që e tha? Vërtet? Po. Parashikimi ti. I kam një 2-3 probleme me qitë video. Eliona na ka majt 2-3 herë fjalime me na tregu sa i keq është Labi. Dhe tash i thot shumë finale. Kjo mu më tregon që të dytë kanë lidhje të ngushta me dhomën e rrëfimit. Njëri është ja majt lojën tjetrës apo ndoshta edhe anasjelltas që atë dyshoj. Te Alba e kom problemin, thot s'kom me fitu unë, do më thonë unë jam këtu kot, po çu dil pra. Mos e pas ka me fitu Stiqi. Stiqi thot jo fiton Alba edhe ose Labi. Problematika aty e majti veç Labi tha unë e kom me fitu. Unë jeni lojtar, më vëlla, jeni lojtar, doni me thonë unë e fitoj, jo ti, jo ti, as hiq finale, as hiq ti për jashtë. Për jashtë dush mi thonë Elion, për jashtë. Jo mi thonë ti të shon finale, po se dia e finale.